Me sloganin kur më mbrapa, por për para, kreu i Parti Socialiste Edi Rama ka qelur në kavaj fushatën për pushtetin vendor. Duke kërkuar një mandat të dytë, Redian Krajli theksoi investimet e bëra në 4 vite. Dy lagjet e reja, ka ushqyesin e ri, ka një me shkolla, 6 kopshe, kinoteatrin, një qendër të re në Golem, vëmendje paralele në 3 njësit, kavaja ka zgjedhur rrugën e saj, me pun, me projekte që do të diçojmë përpara. Vetëm përpara kur më mbrapa. Nga ana e tij, Rama akuzoi drejtuesit zgjedhor nga Partia Demokratike për mungesën e investimeve. Në ato vite kur ata e rimorën kavajën, ishte se si përsëri Bashkia e Kavajës u vu në dispozicion të një grupi që funksionon tamam si një band grabiçarësh kudo dhe kurdoherë atyre ju besohet pushtet. Madje, edhe një herë ai shigjetoi Berishën dhe Metën, teksa theksoi se vota duhet të shkojë për të ardhmen. Mund vazhdohet të mendohet se